E mure? A e Dhe, mure? non pet mua e Dhe mura. e mure? Te këto së nëhesh. Dhe ka ma. Qëto dhe të pres? Ku shkon? Aranu ja ha me. Au be, abe si jebe. U e qëto dhe re, nuk vitu qe. Ufu ka përci atë e nuk e di qish me bo. Nuk mund ka përcish. Qëto dhe re. Vëllot të mu, më shkolle apo më ka dalë. Nuk të lavet ka përcisht e? Tes të lavet ka përcisht e lavet. Tes të lavet. A këtë dëlloni të lavesh? Ishte ende dalë pi kontrol e kitë leoni të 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 që si kitë leoni. No, bëjnë të në këtë dhe ta gjek. Ja, ja, i lo qku flatëron. Ku dhe në alish? Kërca? Për shumë marat alon ki dale. O buko, ma bese dhe vijaj dhe ka përcije. Do bese në ka përcije. Ma, ma pësë që shkime me. A ma unë shumë. Jitë me lim? Ja, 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 be, uja, be, si, mi be, ju, ti. Unë ka përceve ta unë kësha bukën tomë. Uj, rash, pasha në të rezan, rash në u. O, ko, ke kjo në lasë këmë dhe? To dhe të preste. Ja unë vetë u vrava kë? Uj, sa ishtë për dhejt që. Prit, shtaj nuk... Dhe të liroj pak e din. Nuk, shtaj nuk të liroj. Shri, shtaj atë dhe të rej, sa nesë në start. Po bo, asë unë e nali be kjo, s'ka ko shnice. Sa mu. Buoni si Tommy Jerry. Ja, ja, ja. Un taon che sa bugo. Ja, ja. Sta anche tu da dire, monchka per te. Si è chat crea. Dhe qëtëri me kush, asë me asë e kam, dhe tëmë kësha dhe bukën tëmë, për jashtë. Kush kam, bete te, kush kam. Awe, buon, i ka përciu. O, ka përcajma, mi ka këmi. Awe, ra. Asë e kam. E to divi, më kjem shansëm. Uaj prap dhe të fki, uaj buko. Uaj prap një këto dhe të fki. Uaj nalim prejsh, uja ja. Ma kemi dhos uaj nalu pe. Nuj dhe të fuk. Uaj nalu. Nuk nalim një. Uaj nalu pe. Oh. Uaj te du të qes pi kontrole, pret pa. Ja, ja, mu më mësirën me kjetë të qere. Ok, oj, qere ka, ja, ja, uj! Kushtë dhe ike, o bëda? A ish përdhejnë që to aj!
Jaz kam bo bil prmal, se kam bo iskal mi bo. Ja, ja, bom bil, bra. Bo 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 Ku? Prabu, prabu, det skidde. Ku skam? Uen op na, om en dag. Ja, we zien. Ben verzot. Uen op na, ten jem vdeke. Kto det ma?